më duk që më exageruat dhe vazhdoj ta them, sepse dha ju prek. Pashi sa iku edhe të bëm shumë si robotik. Iku, kështu që prapë, një moment iku, kështu prapë, të më thonë, jo, kjo është fake, dhe me thonë, jo, me lotë, e një që alën fake në të moment. Të gjithë jemi lodhur duke në dy gjithë. Dhe më të gjithë e kemi të gjithë kemi dy gjithë. Shumë jam, bëhat bëma, këtën. Unë e di që, okej, pra në jënë që si tipi, është kështu, është ashtu. Po një mjeri, edhe prejtëma. Asë nuk i thash pësa, dhe që ti ishtë i përna, dhe rosti, që nuk kanë bëmë një kja që dhe kash. Nuk kom që ashtu e bëshëm. Laj, ma, që s'ma do ke vënë qik aty të disco muzik poli? Po, pra na e bëjt qik, e okej, dhe da më dhe da e dëshpiroj me qik energjit negative, apo e bëjt negative, se ke pa që qirojmë aty energjit negative, e dhe jo, dhe qka ka ishtë qirojmë? Që s'ke me qënë mirë, sot me dhe bëjt. Ke më bëjt oke tempin e debatit, sot me dhe bëjt. Ti? Unë e gatim dhe negative. Të loj, po adër të loj. Kuadrët e lojës, ka ngellu kjo tani, kuadrët e lojës. Ne bëm dhe koleksion me kuadrët e lojës.